Trabalho. Ce? Ce vă vol, mure? Dacă ți-i dea prap. Haide pe cinci. Mă ia de ton, mure. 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 Mă ia Ata mi-a la pactat. Per primet ca a avut pac. Кужай? А буци? Буцку? Të hangër më në djathin. Leo të hangër, të hangër shpresa djathin. Që vjen haje, ma mirë. Po me të pa djath, të hangër shpresa. Mos shpres, mos, ja hajte të hangë djathin vojtë. Ma kom atë bebin temë.